në qytete. A këndërën si është gabimi më e madhë juaj në aspektin politik, prej që jeni pjesë politikës, dërgesja nga posti i deputetit, u e ditë që së ballafaqohemi në qeveri shumë fort, jo. Pe 51%-ve dhe torën zamër, si a kë, pak jeni kaza do të mëra në kuvend, zotë i Radinaj. Kom pas përvojt njaftushme në kuvend, me shumë mandate dhe në kohën kërë në dash dërgesja nuk ishte ideja që kome garu për Prishtinë. Por ishte koha e pandemisë edhe në listën e pritjes ishte një doktor e mirë njohur, një infektologu Shëmsëdin Ndreshaj, edhe me thonë me bindje të plotë, mendoj që kumë bo një veprim shumë drejt. Sepse edhe kontributi ti, dhe me thonë, pambarësisht që nuk shihet ndoshta shumë në opinionin publik, se ka njëherë deputeti kontributin e jep mbrana në komision me rekomandime, me amandamente, me qëndrime, por mendoj që kumë bo mirë se ja kumë do në hapsinë hapsinë një njëri devotshëm, një njëri fuqishëm, që është Ndreshaj. Asaj për këta ishtë dash me konë kuven, këmë qenë shumë mandatët. Më thonë edhe e këmë pa që mundësia për me kontribu pej një pozitët devotetit në disa rëthana është minimale, për pas që me ngritë shqecime, tema ose replikat saktum, por prapë se prapë keme një kuven dopt, me ndoj kështu në përgjësi, nuk po flasë vetëm si aleancë, po në përgjësi po duke që e thame edhe parësime i në studio, për një nivellit lartë akademik, pambarësisht të dalime politike, për shafë Sabri Hamidi, ose Jakub Krasniqi, emnat në dhajë, që njëmë Kryzev, ose ku dhjonë, sot jënë dëpëtet cilë më shumë përlanë, më shumë ofendohen, shtyën se sa, bojnë ofertë pragmatike për problemet që i kemi. Njësh ma mirë si si pjesë sësaj? A këshë mujtë, tash po të apoj pizën të rritë për drejtë, ka shri dhe profilit që të ka kriju në atë kohën opinion, po të njoftë dhe si karakter. Këshë mujtë një durut, kemi pas që këshën, momentet caktume, po flasëm për nisacionet e kalume, ku keni qenë kundërshtar politik me shumë bashkëluftar, me figura, me autoritet eminente, po kanë shku debatet këzat forta. Këshë mujtë mi përbalu se tash se cili deputet që vjen këtu po thënë kur e merë fjallin, njani, tjetri, fishlon, provokojnë. Bojnë. Këshë mujtë me duru, zotë i Radinaj? Bojnë, kanë bojnë në kalumen, bojnë prapë, por me gjithë ato, unë e këmërujt një farë, që ishme thonë një farë mirë kuptimi, edhe pse në tema konflikti, ose nëse tojmë konflikti verbal, kuptohet, ka qenë një mikrofon, jo jashtë mikrofonit, për shavën dhe dhe unë e është të vërtet që këmë posë një mirë kuptim edhe pe i kryetarëve të kuvenit, po këmë posë edhe pe i deputetëve. A këshë mujtë në dërusat? Nuk e di tashë... Përshojmë një gju pak diskurs publik pak ma ndryshë. Kër i shetë tashë për shavën, kër ka tema shumë seriodo, për shavën diskutohet për dialogu me Serbinë, ose diskutohet për grevat në arsem, ose diskutohet për shtrejtimin e energjisë, për shkak një deputet ose një ministër komenton ose fyn ose ofendon, do të thonë kjo është një farë situate e pa shpjegueshme. Nuk e di tash unë çysh i shakon se nuk po duam me parazyku, por me thirrja jam e pejtuit është se ata duhet me pas kujdes se deputeti nuk është i përjetshëm, është një mandat. Ne jemi njerëz dhe jemi popull shumë i vogël. Edhe nëse vërtetën më të madhe ja kisha dhënë kësaj qeverisë se kjo ka bërë shumë përçare mbrana në shoqëni. Në kohën kur përshamë mas, sidomos mas pandemis, që ka pas një krizë, edhe psiqike, jo vetëm ekonomike, venet pishenit, sot venet e BE-së përshamë e kanë thirë një farë këshillit unitetit edhe bubojnë thirë për unitet mrençëm. Ndërsa ne kemi një qeveri e cila ma shumë bën përpjekje me kriju, ndoshta edhe një farë armiqësie mes shoqënisë, dhe dhe njerë i diskriminon e i ofendon sindikatat, pas taj institucionet e caktum, ma kredibili që i kemi në Kosovët, mirat që i aktojon, dhe dhe është merite për bashkë. E kjo është një gabim cilën mendoj që edhe Zoti Kurti duhet me kuptu sakt. Nuk po flasë tash për i pozitës së opozitarit, po mendoj që Kosova ka nevoj për një unitet mrençëm edhe me pas një qëndrim pak ma unik për do temat saktum. Jo mirë, dhe me thonë se komoditeti i numra o 5 të një, jo detyrimisht të epë komoditetin edhe veprimit, gabushëm.